Qeveria do të përfshi në skemën e sigurimeve shoqërore dhe grant shtëpiake. Si pjesë e vizionit për të fuqizuar statusin e gruas, Ministrja e Integrimit Klajda Gjosha paralajmëroi nismën e qeverisë për programin sociale për grant që punojnë në shtëpi. Unë theksoj sot nevojën për përfshirjen e grave në procesin e vendimarjes, do të vazhdojmë të punojmë edhe në shumë drejtime të tjera, për përfshirjen në skemën e sigurimeve shoqërore të punës së papaguar të grave dhe vajzave shtëpiake. Rritjen e aksesit në arsim profesional, duke eliminuar stereotipet dhe stereotipet gjinore. Por dhuna ndaj gruas mbetet ende në nivele alarmante, andaj një zëri Ministre e Integrimit, Klajda Gjosha, dhe paraardhësja e saj, Majlinda Bregu, paralajmëruan një fushatë agresive për të luftuar këtë fenomen. Do të vazhdojmë të punojmë edhe në zbatimin, forcimin dhe monitorimin e ligjit për mbrojtjen e grave dhe vajzave ndaj dhunës. Sot, fatkeqësisht, kemi një situatë agravante të dhunës në familje. Që ky kod penal dhe këto dënime të shkojnë deri në fund, duhet një ndërgjegjësim absolut i sistemit drejtësisë. Për cilin, me gjithë respektin që mund të kem për ata të cilët punojnë sot në sistemin e drejtësisë, kam dyshime të forta që rastet e trajtimit të dhunës me bazë gjinore dënojnë gjithmonë një grua në vend të një burri. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Tore Sekuj, ftoi gratë shqiptare të mos lodhen për të kërkuar të drejtat e tyre dhe për të arritur suksesin. Kryet diplomati kujtoi se kyç për integrimin është barazia gjinore. Gender equality is critical for development of peace. Barazia gjinore është kyç për integrimin. Integrimi bazohet tek mos diskriminimi. Arsyeja që shohim kaq pa gra në politikë nuk është pavësi, është diskriminim. Integrimi evropian është mbi të gjitha transformim, pra zakone të reja që çojnë tek besimi, tek barazia dhe të drejtat e njeriu. Dua sot të inkurajoj të gjitha gratë në Shqipëri të mos lodhen. Gratë e tjera do i gëzohen suksesit tuaj dhe do u bashkohen në arritje të tjera. Sipas raportit të progresit të Komisionit Evropian për 2013-ën, në Shqipëri janë rritur ndjeshëm raste të dhunës në familje dhe duhen forcuar politikat në mbrojtje të grave kundër çdo forme dhune. Raporti thekson se në proceset e dhunës ndaj grave, vendimet e gjykatave tregojnë shenja të njashmërisë gjinore.